Këtu janë plantacionet me limona në fshatin Fieriri në Lushnjë. Pemët janë plot me kokra, ndërsa fermerët i kanë lënë pa vjel, shkak thon ata është mungesa tregut për këtë produkt. Çmimi është ulur deri në 20 lek për kilogram, por pavarësisht kësaj në treg nuk ka kërkesa. Fermeri, Jorgji Qose, tregon se 3 vitet e fundit, po haset me të njëjtën situatë dhe si pasoj, mendon të shes të gjitha rënjët e limonve. Atëherë s'kishte limona njëri këtu. E thashtë i mbjell. I mbollëm, hecën mirë një 3 vjetë si hymë prodhim, hecën mirë. Ka 3 vjetë njërë që nuk po marim do të asgjusme në shpenzimeve. 3 vjetë ka. Je penduar që e ke mbjell? Unë nuk i shkull do të da. Duhet i shkull tera. E tale tokën bjerë tale. S'kam që i dua. Po halë dhe kush i shkull e ta? Me që i shkullsh? Po kam shtyllat e rjetën tera. Unë nuk di nga ti hetha to. Nuk di nga ti qojnë, po ti prish. Si pas ti, tregtarët kërkojnë tjetër cilësin nga jo që ofrohet direkt nga fermeri. Edhe këtë vit, ai ka magazinuar në frigorifer, mirë po, si pasoj e kohës gjatë të qëndrimit aty, limoni ka nisur të kalbet. Tërë që dhe ba? Blokimin e shitjes, fermerët e lidin me importin. Agrumet nga Greqia dhe Turqia si pas tyre, kanë mbushur tregjet vendase. Kjo nuk shitet për arsye se ata bjen dhe nga jashtë. Bjen limon nga Greku, nga Turku, nga nuk bjen. Edhe njerëzit preferojnë të marrin ata dhe më të shtrenjtë, edhe jo i cilësisë. Nuk e si kësaj cilësie. Edhe leng nuk kanë, janë thatë. Ata marrin nga i tregu. Vesh atje asit që janë këtu arkat, kështu është dhe atje treg, me limona. Vjen tregtari i shikon, i ketë vogla, i ketë shumë të verdha, janë bërë si portokalle. Nuk ti marrin. Kam 3 vjeti nuk shes asë një gje. I kam hedhur, mirë ti i kam nxirë, i kam shkarkuar, po kam larë dhe arkat pasaj. U detyruan shumë atë të tre ikën. S'kam 6 muaj që i kanë iku Greqi. Beqo Plaku, një tjetër fermer nga Fieriri, pohon se limoni importuar është më pak cilësor se i vendas, e me gjitha të shitet më shtrejnë në tregje. Ky limon, që shikoni juve sot në pem, që ju është për të bërë pletë anë, se ka dalë jashtë përdorimin. Ku të da që i ky fermer këtë, plerat ka vajtu katastrofë. Gjithashtu edhe unë jam usta, në fjallë, jam specialist krasitja në teren. Kjo rajnë limon, do 2000 lek dhe në 2500 lek që unë ta krasis të limon. Ku do t'i nxjerrin lekët ai fermer? Në fushat e Myzeqes ka mbi 50 hektar tokë të kultivuar me agrume, ku pjesa më e madhe janë limonat të varietetit Lukure Hol. Pas një dekade, mbjelljesh, prodhimet janë të bollshme, por asnjë nga kultivuesit nuk arrin të lidh kontrata shitje. Tregu vendas është i tingëllur, ndërsa eksportet janë të pakta.